Detyrim paraqitje ishte masa e sigurisë dhënë nga togat e zeza në qytetin e Fierit për shtetasen Arlinda Asllanin. 23 vjeçaria mëngjesin e supremtes plagosi me thikë bashkëshortin e saj besnik Asllani, duke u larguar më pas nga vendngjarja, por që u arrestua nga policia e Fierit disa minuta më vonë. Seanca e drejtuar nga gjyqtarja Adelina Zar ka zhvilluar pa praninë e medieve. Sipas burimeve brenda sallës, bëhet me dije se avokatët mbrojtës kanë patur si pikë mbështetje gjendjen e dehur të dy bashkëshortëve, duke u shprehur se dhe krimi u bë si rezultati konsumimit të tepër të alkoolit. Në seancën kundër 23 vjeçares, nuk mori pjesë asnjë prej të afërmve, ndërkohë që Arlinda Asllani ka ndenjur vetme në sallën e gjyqit. Si pasojë varfërisë dhe papunësisë, ne shpesh debatonim me njëri tjetrin dhe kjo denigroi deri në këtë pikë. Mësohet jetë shprehura akuzuara. Shpeshherë kemi pir alkol, ka vjuar rëfimin e saj 23 vjeçarja, por këtë herë nuk munda të duroja më dhe qëllova në veshk bashkëshortin tim me biçakun që ja rëmbeva vetë atij. Fatmirësisht, besnik Asllani është jashtë rrezikut për jetën dhe ndodhet në banesën e tij. Çifti Asllanaj të premten u bën lajmi kryesor i edicioneve informative, pasi jo shpesh ndodh që bashkëshortja të kryejë vepër penale kundrejt bashkëshortit, një ngjarje e cila ndodhi në fshatin Vajkan në Fier.